Në këto ditë marsi të ngrohta dhe me diell, shëtitja tradicionale e Buzetit shihet nga dursakët dhe jo vetëm si relaks, argëtim dhe shplodhje. Të shumtë ishin ata të cilët kishin preferuar këtë të diel, një shëtitje Buzetit apo për të konsumuar një kafe me smiq në baret dhe lokalet e Bregdetit. Ne jemi nga komuna Sorekës, Çadrak, jetojmë në Prizren, momentalisht gjendem në Gjermani. Kam marrë tash në Prizren edhe me mikun Haxhi Feratin, kemi vendosur marrë me shiqu këto plazhin që janë ka shumë bukur. Vini shpesh në Durrës? Vim gjatë kohës verës ku vim, bëshim prezen, me familje vim këtu në Durrës, kalojmë pushimet verore. Si u duket Bregdeti i Durrësit? Mirë shumë. Edhe më mirë tash ka ndërtuar edhe shumë më bukur se më herët. Jem shumë të kënaqur. Kam marr vajzën ekstra, kam marr sot me vajzën time. Edhe diçka është fantazi këtu në Durrës. Po jashtë ju përshëndes ju, stafin gjithë, dhe gjithë teleshëqës të uaj. Jam nga Prizreni Haxhi Ferati, me dhëndër në erda sot mesën vajzën, një vizit kështë Durrësit, edhe po shofë ndryshimi, unë zakonisht gjithë herë jam vizitor i Durrësit. Durrësit është një mrekulli që vetë Zoti në ka dhonë. Po më duket që është në rrugë për të po, po duket një hapësirë tani shumë ma e lirshme, një frimarje ma e lehtë po më duket, nuk e di. Vetë se pas ka ndryshime. Më kam të regu që ka, po të ashtë për shohë që ka. Edhe po më vje mirë. Ju uroj që të avoni durë se në dhe matë mirë. Atërë po shvizoni këtë ditë të bukur, djele për shëtitje? Po dalim qikis. Po dalim. Frekontoni shpesh Bregdetin e Durrësit? Po mi kemi afre, respektojmë. Ku banoni, nga jeni? Tu, lagje 13 jemi, plazh. Si u duket plazhi në këto ditë? Plazhi mirë, po dojnë qikë punë. Doj që i punë e kalem për padore. E në atë kone e në vetë që ishim fukare, i thoshim një dhomë për mikë, duhet të bejmë këte. A kuptot? Duhet të bejmë një dhomë për mikë, që me fukare lekë të madhë. Edhe sot është domë shumë lagja, është e terë qaku gërmi në logache, kuptot di? Se plashtë gjithë mund bëndë mi rrungë, fare pak hotelit, shu. Një këtu jam. Po shfrytëzoni sot këtë ditë të bukur për një shëtitje? Pa, ka bukur shumë. Pensionci invalida që e në dalim bëjmë një shëtitje, e hesme në bëjmë mirë. Se kështu ka thotë doktorit, e ne i zbatojmë ato urdat të doktorit. I frekuentoni shpesh shëtitje të tila Buzetit? Ko është bukur po. Ko është, unë vinë nga Durrësin kam dhe e këtu, në këtë e më prapë në Durrës kam. Po juve? Pa tjetë, po thuj se për ditë, kur është ka e bukur. Po thuj se për ditë. Ju, edhe ju i një banori Durrësit? Autokton, të dy. Të dy. Si ju duket Bregdeti i Durrësit? Përgjësi mirë. Duhet punadhe që i për përgjësi mirë. Të pastrohet, po. Përgjësi mirë. Ne në fakt jemi prej Kosova. Edhe kemi ardhur thjesht për fundjavën edhe për festën e verës dje. Vini shpesh në Durrës? Po. Si ju duket Bregdeti i Durrësit? Bukur, shumë bukur. Po juve? Edhe mua gjithashtu më duket shumë i bukur, të tërheqës. Nga jeni? Jemi nga Kosova, nga qyteti Ferizajt. Si ju duket Bregdeti i Durrësit? Shumë i mirë, e vizitojmë shpesh dhe na pëlqen shumë. Me një vijë bregdetare për të pasur zili, Durrësi mbetet gjithë një qyteti më i preferuar i shqiptarve, jo vetëm brenda kufive të Shqipërisë, por dhe jashtë tyre, ku të shumët janë vizitorë dhe pushuesit nga të gjitha trevat shqiptare në rajonë.